Në maj të vitit 1924, në Shqipëri, Fanoli së bashku me Bajram Curin dhe Luish Gurakushin nisi një kryengritje e cila është e njohur në histori si revolucioni i qershorit. Akademia e Studimeve Shqiptare e nisë veprimtarinë e saj me një rishikim të kësaj ngjarjeje historike. Sot kemi 100 vjetorin e revolucionit qershorit. Dhe të flasësh për Nolin padyshim si kryetari i qeverisë që nxori ky revolucion është me të drejtë një çështje kryesore. Por revolucioni qershorit ishte diçka më tepër se Noli. Dhe nuk mund të identifikohet vetëm Noli me revolucionin e qershorit. E krijuar Rishtas në 2024, Akademia e Studimeve Shqiptare është një organizëm jo qeveritar. Qëllimi i kësaj akademie, një institucion që vjen i ri dhe i domosdoshëm për shoqërinë shqiptare, synon të ofrojë ekspertizën e saj kritike dhe analizën e ullësishme për sfidat e shoqërisë.